Kristofer Soljos, ekspert nga Zvicra në fushën e tranzicionit dhe demokratizimit dhe ekspert i Evropës Juglindore, në një intervistë për Kosova Online vlerëson se gjetja një rrugdalje nga labirinti në negociatat ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës kërkon një busull të re. I pyetur nëse ai pret që procesi negociatave ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës të përfundojë së shpejti, u shpreh se negociatat janë bllokuar në software të gabuar dhe nevojitet një tsunam konceptual. Dalja nga ky labirint kërkon një busull të re që mundëson një fokus të ri mbi ndryshimet, mosmarrveshjet dhe çështjet kyçe që shënojnë shoqëritë sotme, theksoi eksperti nga Zvicra. Kosova po bën surf në të njëjtën val. Këtu vërehet edhe nxitimi i dy fish që karakterizon marrëdhëniet e reja ndërkombëtare. Së pari, nxitimi drejt vetëqeverisjes, pra drejt autonomisë, dhe së dyti për të konkurruar, jo për pushtet, por për marrjen ose rifitimin e statusit dhe njohjes. Problemi është se politikanët dhe këshilltarët politik të modës së vjetër dhe jo vetëm në Serbi nuk e pranojnë se tani po jetojmë në një epokë tjetër, potencoi Kristofer Soljos.